Përveç ndalimit të përdorimit të celularëve nga nxënësit dhe mësuesit si dhe librave falas, një tjetër risi do aplikohet në shkollat e qytetit të Shkodrës. Bëhet fjalë për kryerjen e detyrave në klasë. Për disa shkolla janë nxënës të 5 shkollave nënvjeçare të qytetit të Shkodrës, që do qëndrojnë deri pas ditës së kryer dedikuar vëmendje në mësimin e tyre dhe ushtruar pasionet në art dhe sport. Drejtori Dar Shkodër Katri Vimeri tregon shkollat ku do zbatohet ky projekt. Ne kemi përfunduar gjithë modalitetet, kemi atashuar dhe personelin mësimor në ato shkolla. Ato shkolla do jenë klasa të caktuara, të cilat janë me vullnetin e lirë të vetprindve. Shkollat tashmë i kanë përcaktuar ato dhe mësimi do zhvillohet në një moment mas përfunimit të kohës së rregull, do ketë një orë pushim për fëmijët, ku do konsumojnë edhe ushqimin si duket. Pastaj do kemi 3 orë mësimi, nga të cilat 2 do jenë për studim, kryerje detyrash dhe një orë arkëtim, aktivitete etj. Cilat janë të shkollat? Të shkollat janë Skënderbej, Alilaçi, Gjeladin Fishta, Dëshmorët e Prishtinës dhe Edit Duran. Mbetet për të parë nëse ky projekt do të marrë dhe pëlqimin e nxënësve apo prindërve të tyre, ndërkohë që këto shkolla do ofrohet edhe vakti i drekës.